Shikues të nderuar të televizionit First Channel, mirë se erdhët edhe në një emision prall me Tupan. Është kjo emisioni i dytë në televizionin e ri, është i pari për këtë vit. Shpresojmë që kohë pas kohë, duke u fresku me aktorë të ri, se këtu është edhe qëllimi i prall me Tupan, që sa më shumë aktorë të ri ta kenë këtu vendin edhe pistën ku do ta tregojnë vetveten. Prej këtu do të defilojnë, e do të marrin emën, e do të hecin, e do ta bëjnë një emision të bukur, në fund edhe do të përfundojnë edhe në për shumë emisione të tjera. Aty është edhe qëllimi i prall me Tupan. Shkojmë një herë me aktorin e parë, është Fedi. Hajde Fedi. Vanessa me qera. Valon bre, a njeti na i njeri, kështu na i njeri që lëshon banes me qera? Se kërë, kënësim të mujt me gjithë banes, se prej si më do, me hatamin, kur qysh me banes asë kom punën. Së të di veç me ta thirat islomin. Burra? Islomi jave në kalune që ke po dhe bur. Pa të ashtë mbojë moral shme, a dhe veç. Hajtë përë. Hajtë islom. Mërë më në më vëllën, ajnë e të u dhe që shënë. A përshë, ha? Së pas qire kjo letër? Islomi pikës pari. Fërëjdja pikës dyti. Ja, banes me qera pikës treti. E kjo koka pikë pytje. A deshte banes me qera, se më do këtë pashtam të thiri valuni. Kadal, kadal, që a ki kështë? Po që është dhe është apë me anet me qera, dhe unë për që ta erdha. Kallëzëm ti mu që farë kushte vë për anë? A, që të ta prita da kikun, kushtet jenë super. E kam një banes që t'jenë qender, krejtën regull për zërit, dretarit i këtë më dhoja, dhe që ka një problem që është pazare. Në pazar? Ja, ja, së është të më pelqim. O, jo, bërëm pazar, pa pazare, pa pjerde. Ka dalë mos të shirat? Mos të shirat, se pas në të shirate. E, ti po me nanën e me dalë atë si kukullë i zlogët, apo edhe mo cilë para drejtareve që shto? Po, i s'ki nevoj më këqyrë, edhe me menu gjinja që më ma pa mu, më ma pa, ma pa prapa vine dhome sa, a me konën e të gatu në aty, kënë pa hiri, apo kuptan, më mi pa bërek, s'pëdu. O, jo, bre, ta bëjt qarën në ty file, ka më në një tjetër nëll pion, plus përso me gjakuzi krejtë, fita veç ujë nuk në zinë. Allah hile, mëse ki edhe naj gasonjere në gjepë kështu si pa hiri? Ska i bjenë më raja gasonjere? Banes një dhomë shë i bjenë. Po më re, kom një une, se tjatru si pullën, sa shkon 4, 5, sënë, 4, sënë, 3, kush miron të fije nuk dinë. Zati mami, interesant fort, e tjetëra mës ki kun kështu tjetër si pa hiri? Sa du, shkom banes, e përsta nuk kom zhjetë kjecë, e kom në një dardani, krejtën regull, finta, o, kull s'kobre, hezber me të, nëse radiaturët nuk i pëndojnë. Allah hila, s'pëj pënaj ka na? Ti, a je kalëshon banes, a je kalëshon fore? Po jo, bravo, ty nuk jam kalëshon fore, fort mirë për t'kalëzat që kam banes, dhe ma mirë se të në ty bënki me gjithë kënë. Ti, mu je kam kalëzat me gjithë mira jo, a? Valoj, për t'kalëzat se dy lidhe me biznis nuk i paske. Se ki paska fort, këjtë banesat e preshta. Gjoma ti mune e banes që është me gjakuzi e mirë për studenta. Po edhe me gjakuzi që asit gjakuzi të pëtot më mërdhijë, në mos me mujtë mu la korra, po? O, jo, jo, mëse boj gollet ti, për t'lo me kia, mune është marë mu la ti të në sa hërdush, t'alë shënë migja ty se banes në një katmanat për zdo ditë dëllëm dille. Ti, po në kalëzën mu kur mu la une, kur jo, a? Kush jeti mu në kalëzuti mu? O, një amë islami. Feridja. Feridja e lirë si zogën e malë. Qfar u të zojve kjeti? Zog i pullave. Zog që i flutëran edhe mësëm bë nërvaz. Mësëm bë nërvaz. Nine mërë, qka ka mërë më bonë me ty gjelës të ashe?
Kështë thamër më bëhet gjelaz? Oh, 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 fucking shit! Nime dhe... Hej, më rezat qëre, tash edhe irshit, më thëte që ka konë faj, bre, one, bre. Kështë thamër irshit, mërë i smuti total! O, jo, bre, o, nuk jam spitalun, qëre, para ti, jo, jam. O, këtë shumë tim, këtë shumë tim, o, ti. Oj, kuku, oj, islam e kom emnin, nimi herë, bre, tash islam e kom emnin. Se që shumë ka foli, une? Ti asan nuk pëtë marrë vesh. Që shumë resan si e ka merrë vesh ti mu? Kalëzëm ti... Ti a je ka dëmë banjes me qero, se nuk kam vakt më mirë më me ty. Po nërmal që më ka du banjes me qero, kalëzëm ti mu, hajde. Sa pare ki banjesat, hajde. Por e bani për ty folas. Ordra? Për dhe folas pas një këkërcin ti. Ja, a bën ma lirë, se pas ke shtrejt. A? Po mërë... A ki pare ti kështë? Po mërë që si kom në bile kom pare që shumë sa s'ka, hish s'ka ku shkon. Kështu, a bën... A pek ma lirë? Po, po, 200 euro. A ki pare bëllat, po 200 euro. Sa? 200. 200 në shkojnë hotel. Me 200 euro. Një mën hotel. Po, po, bile, bile. Një me, a bën bre ma lirë, bile 170. Po, mërë zgate. Ja, ja, ja. A bën për 150. Po, dhe, o, hajde zgate. Po, ti pësi s'po thuj 180, bile, mës ma lirë pëmën. Po, zgate, bre, zgate, sot thushti. Ja, në shkojnë për 150, isho që jem, ja. A mund është bre burë me më më kalëzu, a kështu shqit banes, a kështu je pe qëro? Mulle, mulle zë bëtik. Po shkoj bre mu, isha më morë vesh me të. Atëherë shkoj me një blok marketing, këthemi pas pak prap me prallë me Tupan, si dhe me mësafirin tonë personte, e ajo është Gani Geci, deputeti ma i guximshëm, marketing. Për shtëpit dhe banesat tuaja, mendon saloni imobiljeve Walker. Garniturat të rehatshme për rehatin tuaj. Dhomat e fjetjes për gjumë të rehatshëm për ju dhe fëmije tuaj. Kuzhina dhe trapezarin cilësore. Në një vend të përshtatshëm dhe të duhur, me tradit shumë vjeqare, mund t'ju plotëson të gjitha kërkesat me imobilje bashkohore nga saloni Walker. Atëherë, jemi këty prap, jemi me First Channel këtu me prall me Tupan. Mas të bloku të marketingut është koha ku ne edhe prezentojmë mësafirin tonë. Sonte e kam zgjedhë një njëri që gjatë këtyre viteve të fundit ka kalzu shumë, po ka folë shumë, u hi vetën fesuat shumë, në ka shtiton vetën fesuat shumë, o shumë i guximshëm, që ashtu s'po ku thujen, Gani Geci, baraktarëve të Laushës. Eftojmë s'kemë. Mirë se erdhe. Një emision që ke qenë ma heret, të kanë thona i ke marrë orën për me veti. Unë e s'pëvesi se i pash, me veti ko. Falemderit. Unë së pare ju përgzaj për hapjen e një televizionit ri në Republikë e Kosovës. Ju e dini që po kemi ka pak probleme media dhe raportet nërkomtare po të regojnë që po kemi probleme, po unë i përgëzaj jeni një televizion e ri, First Channel, një për televizion e matë reja në Kosovë, juroj punë të mbarë dhe sukses. Faleminderit, e mirë asë mirë sërë që na kemë njësë këtë televizion grumëll me shumë artista, nuk o që imi do për një televizionit që shpëdohen partit, për një partis për bua tjetra, për një partis për bua tjetra, në bëdojmë janë njësë dishka taze, në ashtë dhe Jojë, nëjë në kunën tre? Po, një matë mërami një në kunën, të dhënë këtë vëmë duket. Po, matë mërami një në kunën shpi, që i vjetë gjysë.
E thash kur të prezentova që je një prej je deputeti më i guximshëm çashtu spoku çun populli. Çka mendon ti? A është i drejtë ky pagzim? Se di, vala, nësht pak problem me dit këta, sepse është i vetëm i vend Kosova që nëse dikush e thot një realitet për një diçka të hidhur e quin guximshëm. Dhe unë nuk do të dëshiroja ta kem këtë deputet, epitetin si deputeti me guximshëm, sepse ky është realiteti, qoftë edhe i hidhur, është realiteti jonë, që ne duhet me punu me ndryshu dhe unë janë 12 vjetë që kam punu për me ndryshu këtë realitetin e hidhur. Faktikisht ka qenë rrezik dhe ata që kanë folë në këtë drejtim, s'janë ma, mund t'i përmend disa Smail Ajdari një pej deputetëve që sështë më në mesin tonë është i vramë, Tahir Zema është i vramë, është vramë edhe një numër i madh Dranicës, nuk mund t'i përmend një pej Ahmed Eli se shumë vramë, për shkak të një realitetit hidho që e kanë thonë. Unë e kom pas përmend... Se më ndonë që veç pëse kanë foli në vramë? Po, pëse kanë thonë realitetin. Po të thëmë sincerisht, nëse... Pa realitetin shpesh po foli edhe unë, po s'pëm vramë kërkosh. Tash, dhe më të spregu pëse... Unë jam që kjo i pare që i kumë kalzu këtë poplit, që atë dhe që nuk kina qëtë... Nuk e konë lufti me ju kalzu edhe dhe sene që... Ja, unë i kumë kalzu këtë poplit, kërë kumë po, një unë një ditë të urej, kumë thonë që urejhen dhe vetë. E, ajo, konë një pjesë e qytetarë. Po, me ju thonë që... Ata që kanë odhes luftë një në konut bash, faktikisht një pjesë e ty në pak rëzik. Po, gani rëzik. Po, po dëqysh si te përbo një unë të i thonë tjetëri shpion, tjetëri tratar, tjetëri ju të bash. Jo, më flasë me fakte. Këtu është problemi kër i mbulloj me fakte. Nëse mbulloj me fakte, ne e kemë malet me folë. Unë jam një tip që edhe në kuendin e Kosovës, po edhe në jetën e përdeshme, kam një farë dëshire të flakë që me thonë realitetin pa ato që e mbulej me fakte. Një diçka që s'mu e mbulej, s'mu jasë me thonë, sepse shumë shpejt del dikush të thëtë është rrem. Dhe sa, dheri sa ne kemi qenë luft dhe dheri sa ka përfundu lufta, unë nuk jem morë me një realitet hidhër. Sepse kam dashur që me përfundu lufta dhe Kosova të bëhet shtet, por kur ka përfundu lufta dhe kanë fillu me vrarë mas lufte, atëherë e kam ngritë zonën sepse më kanë vrarë dy shokë. Një prej gazetarëve që ka thonë realitetin është gazetari i Botës Sad Bekim Kastrati dhe një prej punëtorëve të sigurimit presidentit të Republikës së Kosovës Besim Dajaku. Dytë kanë qenë luftetarë, dytë janë më dhe kam qenë i plagosur unë dhe jam shëruar në bën stil. Për shkak që e kam pashkruar një libër, faktikisht dhe atë libër s'kam ujtë kërkush me thonë fjalë që s'shkon çashtu. Sepse unë nuk kam folë kundër ushtrisë lindëtore dhe ata që e flasin kundër ushtrisë lindëtore nuk janë edhe shqiptarë, unë me qenë veç sërbë ose udbë, po unë kam folë kundër një piese që e kanë udhesh ushtrisë lindëtore të Kosovës dhe e kanë pas formu një ushtrisë lindëtore të Kosovës për Zvicër. Për Zvicër? Po, dëshin mishliru Zvicër, në faktikë... A dhe për edhe Zvicërëm të kemi borë republikë? E, për që ata kam folë, dhe më thonë, sa ata i kanë pas morë parët e ushtrisë lindëtore të Kosovës, rishin Zvicër e të një me këforin e nërë në Kosovë. Kam folë kundër tyne dhe do të flasë gjithmonë, sepse kanë dhënë urdhë me vrarë shqiptarë. Vesh na shpallëshim edhe Zvicrën që ashtu republikë, më thanë Gjeneva, Verjore, Pudake, të urë aty. Një pjesë e atyne që kanë formu ushtrinë lindëtore të Zvicrës, janë marxist-leninist, e dojnë Marxin, Engelsin, Leninin e Stalinin, ma shumë se babën e vetë, dhe Zvicrën një shtetë demokratikë ku a ka pas dhënë azilat, ja, dhe e kanë shfrydzu në maksimum luftetarët e lirisë, faktikisht edhe ushtrinë lindëtore të Kosovës, ne patëm edhe protestat e fundit të veteranëve të luftës, që dhanë me kuptu që gjitha ta që jënë konë ushtrinë lindëtore të Zvicrës, që jënë deputetë sëtë, nuk e maratun asë ligjin për veteranët e luftës, faktikisht e heqen atë nenin kryesor që ishte për veteranët e luftës. Gani një e që folë shumë edhe i kalzën semet, po tha, une i mbulej me faktët, qëfëse në herë nuk i faktët, se stingojnë faktët, a i mbulen me grushta, me karrika, me buksa? Jo, une jem një tip që kur të kom drejt, Rooseveltit ka pas thonë, aty kus mi aftën fjalla për dërë shkopin. Unë nuk kam shkop, nuk kam as polici, janë ata tjertë, as Ibrahim Rrgoa s'ka pas shkop as polici, po dhe më të kaldu mu më kanë bot një fshëm shiku, se tyben ku kishë ditë kush që jem gjallë, unë në ka tonë të laurës të atje, një më konë një lëtë të kanë bot një fshëm. Po ata më shojshin, s'loshin gjopë, a thonë, gjatë luftës, pas luftës, shkushin komunikata ne me të ushtrisë lindëtore kundër meje,
Do tani populli nisi me ndu kush ka ky, sot tani unë fillova unë të mbrohem. Ç'ka bëjsh ti? Po e kena pas në një gazet, faktikisht një gazet nacionaliste djathtisë që në ato shkrimet tona na i qetshin. Dhe gjithë vitin 99-2000 kur bën zgjedhjet e para, pa ta filluar me shkru një fejton dhe një libër Lufta pa Moska dhe atëherë një 15 ditë kur ka pas dal fejtoni, dilshin e i bleshin në kufi me Macedonin, krejt gazetat që vishin se atëherë u bote ke Macedoni. Pa. Gazeta i bleshin krejt e i dilshin. Për mës me lën realitetin e luftës me dal në... Ska pas atëherë internet, se i kishe qitë në internet fil, tash internetin në krejt. Pak më ndryshe, atëherë ska pas, po i bleshin e i dilshin. Mas anë i kus më ishin me i ble, atje, në i dit ju ikë që me i ble top ton atje, vishin e i bleshin në për trafika, u shpërndoshin e për gjitha kiosket në për Kosovë, 50 ose 100 gazeta kush i kish, ja dhonshin 50 marka dhe i bleshin. Po hajde me shikun, po me Baton Haxhiun Shapate, tash të fundi. Baton ju kon si, o, një mosh që ka dasht me përdor televizionin e vetë në një farforme kunder meje, në momentin matë kesh për mund në kone zgjedhjeve. Dhe unë kom pështu mirë aty sepse a i ka dasht diska tjetër, ato që ka dasht a i se kam ri, po, unë i kom thonë edhe aty në, se aja ka qenë një bufet, i kom thonë Batonit, qërë ti e Pejdrenice, dhe unë jam Pejdrenice, po, është një gjatë tjetër që unë nuk e kom pasë kur farë shoku, një farë shefi të utë bësë, kom ditë kushtë kjo gjallë. Cilin? Nuk e pasë anë Stanishe që atë. A pse po thu që Batoni shoki Stanishe që ta? Po, se di, e ka pasë punëcime e organizu disa takime, në shtas ka qenë, ka qenë këtu, këta kanë që këta u që këja atje. Sepse këta njerë e thanë që një dy thas letra i këna morë pej Tadiqi. Këna posë në gjyre... Dokumenta. Dokumenta, zë Arbatun e o ka prunë. Që ta është pëmëjnë me ditë, problemi o që... Nëse kanë harru aty dikush. Ta është problemi o që së pëmëjnë me ditë kush ku ka punu. Unë pe kam pak problem me ditë kush... Ti si deputeti ma i gudzim që mi gjonë sanë, ti... Po ta është, atak në televizionin klanë, dul një deputet i zëshëm që e pranon që ka qenë punëtori Shikut dhe e pranon, fatë mirë, sështë e pranon që baba i ti u konë udbash, u konë deputet i gjatë të tetës. Në konë matë fështirë të demonstratave të flamurit, ka pas mundësi me konë deputet, nësa në gjatë të kona baba jam u konë i lidhën për kumble, një 3 ditë e kanë majtë për kumble në shkollë të ushtë, për me i qitë armë të babë të vetë, babë gjyshit temë. Dhe tash, pe kam problem me kuptu kush me ka nuk konë. Tu ka bo pak lëmsh edhe ty, a? Lëmsh mu ka bo, dhe me thonë, nëse ti e konë, atë konë në 68-ën, edhe punëtori i Udbes, tash ke mujtë me ko punëtori i Shikut. Po më flasëm në përgjësi, jo për ty. Më së më përzi. Po flasëm. Edhe, kja po më shqetësën, së po mujtë me e kuptu, atërë, dhe pe kam pak problem. E më ne i po më nëgjesin këtë epitetin i gudzimshëm. Po, por e sta, dishka shka është të hilt, po i thoi me guzimshme. Shtu do kosi hilt e do djathë hilt e, mi thonë djathë i fort, asha? Ta shumë se di, problemi o kështu, në të kurat matë vështira, ne si vlazen, kemi qenë pjesë e luftës. Unë pëthem edhe një këtu për hirtë parë që është bon aksioni parë i ushtrisë të intratë Kosovës, jo monaj, me një sitin e laushës, është Gjohet Gjeci, Agim Gjeci që kemi kry me urdhën e komandant legendara dhe mjeshari. Dhe më thonë, unë e di orën e datën, unë ko gjazër me di të orën e datën kur rrenë. Dhe... Je të folë fjellët ma dhe? Po kjo realiteti, dhe më thonë, aksioni parë i ushtrisë të intratë Kosovës, me 7 korek natë e 2, që është bon me urdhën komandant të legendarë, është bon prej një sitit laushës, që kam qenë prezentun, nga një Gjeci, Gjohet Gjeci dhe Agim Gjeci. Dhe... Kjo shtoj për gjithë shumë ju që kësi ka i gjithë tje aksionet, sëpse s'ka dash me përmenem në temë. Me gjithë atë aty u kona dhe mjeshari që nga ka dhonë urdhën neve, është gjallë Lullëzim mjeshari, është gjallë Rifat mjeshari, sëpse Rifati... E nëse në që i dini i foli, nëse... Po... Pse me ta muhuti? Po, s'po mujnë me i muhuti, ata së një ndjerë për i vori, më me i shu, po problemi o që... Se për ti më shelin dyrt, pse mike pak pi Baton Haxhiut, pse s'do është e më konë ti pjesë e debatit aty?
Po tash ishin zgjedhjet dhe ma kishe pa tut, ma kishe pa bunuri a dit. Kur dol me kallëzu që s'ka mision, fytyra si lakën ju kish pa bu. Ai nështë au tut, po un po sinqerisht po them, unë s'kam pas asnjë gjë me veti në atë mision se zakonisht un nuk po kam çare pa pas një orë me leje dhe kam me leje për shkak që ti guximit, që ti rrezikut, për shkak të realitetit të hidhur që po duhet më e thon. Sa mirë ti pas kemi leje, unë kam me pasosh, vetëm kur dal jashtë. Dhe unë se kam pas, më sa që e kam këtu. Por, ai e ka pas për detyrë, me thonë ato, dhe e ka thonë që e ka thonë, edhe ato që e ka bon. Kështu që në konë më urdhën, a? Ne kemi ka përcyja të punë. E kemi ka përcyja baturin, sepse ai ka pas thonë që unë jam kriminal në televizion e ti, dhe unë e kam pas pa ditë, e tani shku më gjëgjë aty, edhe unë jam një tip që fali. Dhe unë baturin nuk e kam pas si pjesë e asaj propagandës që e ka bon ai. Ata tjertë i kanë bërë, batoni është një pe aty një që i thretë në emision e... Qështë kanë shku stansa gjysorë, se i një balla faqun gjithë? Po, unë e këmë pa ditë për shkak shpifjes, dhe në i farforme jemi morë vesh, dhe aje ka të rjekë pa ditë, nuk kam të rjekë pa ditë. A i të ka pa ditë, ati ki pa ditë? A i më ka pa ditë ma për para mu, më ndaj unë e këmë për ditë për shpifje, dhe aje ka të rjekë... Shtetet përndimit marrë veshë e tjerë gjyshtësorë, zakonisht bërë me pare, ka sa pare e dhatë njënit tjetërit, a qysh? Vëlloj, unë nuk kam pare, a i ka se për i mërdën Shqipënje, i ka dhe të ndera këtu ka pak, i ka dhe reklame, unë s'kam faktikisht na... A dhatë një sana jo. Po, jemi marrë veshë kështu Allah katë nërqe. Po, a? Po, unë i thash a i mendoj që kam unë personale me to, unë s'kam asë gjonë personale. S'kam asë gjonë personale me asë të njo, për posë me një person. Ajo është shefi i shtabit për gjithë shumë të që kësë Azemsyla. Ato i kemë personale sepse... Vazhdojmë pak ma shumë, dolim të pytjet për Azemsylen, shkojmë një pik humoristike. Eftojmë, dhe këtë Gjakove Slaure. Shabot, vale, shabon, e, au ljove, këj ma halës gecës, ha? Jo, jo, gecë i kom bjemi, së është i Gjakove, se e ma halë tjetër. Aha, aha, mu përzi se fort ju më ditë trasht, tash me ma halës gecës, tash qëli përraj nesa. Nese, shmi mrava, e njërë, shak i si plom, si plom. A dikush, ku ma halë gecës? Në Gjakove? Pa? Jënë këtë matrimat aty. Si këtu kodra trimave atje ma lagecës. Ma lagecës. Se që atje jetë pas ku morë dhe na fortën për më duke. E, në është ta kur të djetë. Vale, shabon e ti a u ljove. A e mirë, nëmë të qëshë, nëmë të qëshë. Mirë, mirë. Shako, Alexandraj? Ku gjovesh, thashtë, mu ka bo moje që është ki kalu për vitri. Ko, ko, e, mes ma përman vitin e rëj. Halo, me njerëbat vitit rëj jëmë. I vitri më të keqë, kur njëtë s'kom pëjtë asë me s'pëjqa. He, shpite më mërë, ti cati, e shtrova tavolinë me bëbën tam, e ding, dong, zilja, dherë, s'pa ndërprej, thash, la paskarët, baba di, më i përgut. Ficeli dherë, shka me pa, e, paramilitartë, qefse këku bejka, me të shoqin, hej, me të shoqin, fëmi gërbanin, edhe fmit, indian të vëgjil, hej, pikqyri. Pikqyri, thash, hade, shaka të rej, hej, qështu mërëm këqyrshin tret, qështu më këqyrshin si kukla me qështu, thash, urdhë një këni, ku ardhë aga, hej, pojtë si mizivir të amirë se në ardhët, me manën kryj u quj kanë thirë ata për vitëri, pa dit unë e gjo, valën, pa i pa fmit, hej, si të lidhen, si unë hinë sopë, i rëshën të avullin, prek mishin, prek sokat atë, përzi ju gurtin, përzi të ratojnë, të dërzalata kumpirave, he loq. Hej, he loqë, bon aty e si të lidhen, ma las kuca, ku kënion pa pa efe mi gërbanin, që ka që e ka gjyksin tre qukane a mi flejtën ta. Ej, që ha njëri pa kontrol, ras part, ej, pa pik të dukatës mërë bërë, pa pik të dukatës. Qefseri, valjën, s'di janë gjë qefseri, me një ahu, smakona peshkin se ha peshkin, ke ka hamër me gjithë lullë të njërit, ke ka ha. Ej, ata burë gru, me manën kry, tu e di që farë fmi laskuta për si akakën, erdhe me durën gjepa, spru në gjo, jo që më dhimëtën, unë Sanson nga shkëtë, unë me i vishle me të ngoj këtë kohen. Nuk...
Nuk kisha kuj mi jav gjeva ma për para, po thash, ejt, pa kontrol, bro, në ato se anë dhe jav, dhe ti kisha nëzhe. Hej, njone, kur vë dëmdhejt sa hati, ej, ninja kornjat që terminator dysha. Ej, ku t'kan gajt, në për balkonja, në për dritarë, të shu bumbica, bam, bim, bam, bim, ej, trut mërë, trut në asfalt, ju në konë kam i qesin. Kur ka piskat, aga, tha unë, bëdu me gjujt kalasht. Bëdu me qit kalasht, ash akti, bëdu me gjujt kalasha, pët gjun kalasht i mërë ty, ej, ta... Du me gjujt edhe du me gjujt plaki, për kele anglësht se pivi e mur kalasht, krak, krak, pi ngrejnë gjujti, nuk u tuta që pi vranë kënë, thësha pi shpon kulmin, sa kemi ndres, nga pik, pika, pet, ej, pik. Qefësiri, edhe unë e tha pëdu me gjujt, thash qefësir shumë më falë, kjo kalash nuk ka praqk, ej, kalash, du me gjujt edhe du me gjujt, borri dhe lemë në gjujt, lemë në gjujt, thash homër, ho, ho, gjuj, u gjufshin në vëz veti, gjuj, e murë, ajo kalashin, dule, ajo flok, shto, krap, rap e gjujt, po getë që e shenë në veti, ej. Mulli ma se une, mulli mi ja, plina mi, mi ja, fistoni, atë mi, Urnëkni, fëll, fëll zana, qysh? Valen, pëthët zana, mas ja kishti djani, sa për ma shti edhe mu? Konë me? Djalin, djalin punë. Dhe ma shpa djalin. Ka, ka. Shie. Ku e pëjtë e vitë njëj? Në shpi. Në shpe, në gjirin familjar, mashallah, vlazni shumë, o më ledhët kajtë bashkë. Gjithë i konë bashkë. E përmena a zemësylen? Po këto është probleme kërësot. E ki akuzu për atentat? Se këmë akuzu, po ka dëshmitari që kanë fakte në këtë dretim, së unë se akuzu e kërkan. Unë nëse nuk kam nëjë fakte, së mu i thamë, është një dëshmitari, është gjallë, që thëtë paret për me të vratë ty, ka dhona zemësyla, unë jem konë prezent aty, kem që paret e narë në vitë miritë, në një fshatë ku ka nejë atë atetatorët atje, ajë atetatorë i kërësorë që i ka morë parët, nuk ja kanë dhonë krejtë, ka dhe kanë dhonë gjysën, kanë pasë problemen me zveti, pëse se kanë dhonë jove që ke plagu, do është me vra, dhe këto janë edhe procese që kanë fillu, edhe në gjysë... A i s'ka kënë të kalëzu, po se pas kanë dhonë parët krejtë? Faktikisht a i që i kanë ngre gishtin është vra, janë edhe një pjesë që janë vra, mas të nejë, sepse kanë pas halë me zvete ata ma vonë, por një qepë ku në prezent aty, është në bërgë një qeki dhe ajë për të regon. Pse po më ndonë që Shiku dhe Azim Sylla kanë gjesh në doshtë spekulim që buat për ty në media? Nuk po flasë në që po më ndojë që doshtë spekulim, por po flasë në realitet, ata kanë fillu një luft me mu që është në luft. Kanë fillu një luft mediatike në propagandë dhe unë kam qena i vetën që ja u kam mujtë atë shërbimin e tyne me propagandë në një farforme me drejtësi dhe ata me propagandë. Ata kanë shku një komunikat në me në shtabit përgjeshëm që duhet mu më mvra, më më boku e di dhe një pe atyne është azemësylla që e ka pranu në një televizion publik që unë një maj që e këmë dhonë urdhën dhe unë nuk më mërmenja që azemësylla kishtë me pas në i fuqi familjare me dhonë urdhën për me vratë dikon, pa e ka pas një shërbim informativ që e ka pas emnin Shish dhe një fatas klasë mrapa dhe një shtetë që e ka pas emnin Shqipni dhe një shërbim që e ka pas emnin Shik dhe një emën të madhë që e ka pas emnin UQK që e ka uzurpu sepse nuk e ka pas dvetin sepse asë një aksion, asë një vepër kunder Sërbis gjatë për ju dhe së natën e nuk e ka bon asaj edhe një pjesë që në konë zvitës se kanë bon, por i kanë përvecu gjithat mirat e ushtrisë, limtarët, Kosovët, komandonët i legjëdar, Adem Jasharit, Zahir Pajazidit, dhe Saliqekut, dhe në më vëndë të të najthojmë valja ushtrisë, limtarët, skend, ka qenë letë, dhe të të kur ka pasë, sepse në momenti kur ka dalë ushtrija, limtarët, skend, ka dalë në shatin temë. Dhe për e thëmë sinqerisht, ne kemi pasë 15 pushkë, veç në asë i familje, nësa komplet ushtrija shlimtarët Kosovës dhe ata që i thëjshin veti i mushtri, i kanë po 7, dikur i kanë po 9. Të është bo lufta që ta shkorm, sa dushe, po është për vitrisha ka maun. Po të pas për asyqë kërë dalë ushtrija shlimtarët në sken, nuk ishë mujtë me dalë mësë me pas dashtë na, sepse një prej aty në djemëve mrapa
Daut Radinit, Recep Selimit, Kapuqit, është vlla jem, ka qenë kryetari LDK-s Haxhi Geci dhe kryetari fshatit. Mrapa aty në duket, ata s'po mujnë me jek tash. Dhe ka Photoshop, mujnë me fshi tash me shtu shkatur. Po s'po mujnë ma sepse aja unë i realitet. Dhe kur ju ndal në skenë, ajo a ka tregu edhe udhën, qysh me ardhë, ajo konë dhesi. Po me sa puna qeni ju si familje ma dhe kështu, ta shqipë dëni me përvecune i sa. Jo, s'përdojmë absolutisht, ne përdojmë vetëm ato që i kemi bon, që, sepse s'munët kërkush me thonë që me 6 janar 45 e kam vra babgjyshin teme dhe 7 antartë familjes t'i ka vra Serbia. Në 56 këtë shpinë tonë në kanë bëhë kërsh. Baba ka qenë astreti, djallë vetën, asë në shkollë se kalon më shku. Dhe po them, këtë luftën e fundit e kanë fitu prind tonë, sepse kanë bëhë djemë e vajza ka 10, sepse edhe du më ta përmendë në insert, në fshatin Laush 1981, kur kam qenë unë në nëndëncë aty, kanë qenë 750 nëndëncë. 750. Dhe sët janë 350. Për gjysë më pak. Për gjysë më pak. Pa jenë rritë ata fmi tash. Po, nasë për mujna me bo, fmi sa ka bo baba vetëm. Sa fmi ka pos, baba? 10. Baba me nonën. 10, baba e nonën e kanë pos. Ju 7 lazën. Na 7 lazën, edhe 3 jenë vdek, 10. Dhe na tonës për mujnë me bo 10. Këtu ku problemi që prind tonë, jenë ata... Qështë me bo në ashtë aspedoni, se me mujtë me bo i banjë? Jo, valoj, së për mujnë, se jenë që kërdona. Ata i gumbat vërë dhe ka shiru këzorë. Dhe këto problemi. Këto problemi kryesor, dhe më thonë. Realiteti është që edhe lufta e ushtrisë shlimtare, po edhe UQPMB-a, kër u bo, unë kam pas diskutu me presidenti Rugova, dhe ajkë në ka pas thonë që nuk duhet me luftu në prëshime dhe vejgjë bëjënavës, Kosovë Lindore. Nuk duhet? Nuk duhet. Nuk ban me luftu atje. Sepse ajë venë nëna duhet i banum. Jo i pa banum, po i banum e shqiptarë. Ne kemi pas një pjesë që ka unë e banunë me shqiptarë që u konë Toplicë, që në konë bitë 300 fshatra, që është edhe Prokuplja edhe Nishi, që në konë qytetër shqiptare dhe të sëtë sështë. Po, dhe sëtë sështë asë një dhe i pari i familjës tonë, Zëqirë Bajraktari e ka vorin atje, sepse ka lëma manet, u shku me ndihmu më agjerve, u vra e ka lëma manet e ka vorin Prokuplja. Dhe më kur atë dhenë, s'pë mu e kemë, asë e kemë tukën, asë njëzit. Po tash e këtë e kemë njëtën situatë me prëshejme dhe vejgjë Bujanovët, që nuk përdojnë me pas asë tokën asë njerëzit. Oshtë rëzikë. Dhe onë rëzikë. Dhe Ibrahim Rugova ka pas thonë që shqiptarët nuk banë melqu pen në Macedoni. Macedoni zbanë melqu pen. Zbanë melqu pen e atje në prëshejme zbanë me luftu. Sepse herdo kur do njëna duhet me kone banune me shqiptarë rruga një shkup. Autostrada një shkup. U da është me kone banu në Shqipëra. Dhe ta është sështë. Një vizion i qartë. To problemi kërësor. Dhe sa tash, babën e Ibrahim Rugovës e ka vra Serbijave dhe babë gjyshe. Dhe dikush qohet edhe thëtë që Ibrahim Rugova u konë në një televizion e pashu, në që s'mu i kemi a përmenë, da se emni një akademik tjetër, që e ka emni Recep Qosë, që mu kërë posh, unë e përgëzova Milajm Zekën Tejmose, që e zbuloj një shpion Vahide Hoxhës. Vahide Hoxhës? Grus Fadil Hoxhës. Sepse dej që e ka thonë vetaj me gujtë vetë, që unë mu më ka pështu Vahide Hoxha, unë kësha besu që Recep Qosë ja u konë akademik dhe s'ka punu për kërkanë. Mirë pa ajë me gujtë vetë, a ditë e zbuloj Milajm Zekën. Tha, mu më ka pështu Vahide Hoxha, se më shku në të nagore në atë kohë, Malzi, dhe Vahide Hoxha ka thonë më se ngos një Recep Qosë. Do të mjallon shumë senë në histori, se përdo me në dalë Fadil Hoxha pak më ndryqë se sa që kanë folda. Pa, unë përndaj për thamë, Vahide Hoxha e kishë pështu Recep Qosën, po fatë kështë sisë, Vahidja nuk ka mujtë mi pështu babën e Ibrahim Rugovës asë babë gjyshë. Janë dytë dhe. Pa dhe në këtë luft, dikush u vra, dikush ka pështu tash. Po, tash përflasëm për, nëse përflasëm për këtë, s'ka mujt me pështu në atë ko, po, Recep Qosë në e ka pështu, në e përgëzojmë që e ka pështu, po, jep me kuptu që ka punu për dikanë Recep Qosë në atë ko, sepse se cili kur përpuna për dikanë, masa ne i piko let, me full që ka donë. Dhe tash, në një ko, kur Ibrahim Rugova ishte kryetari Lidhje Demokratike, unë e kam pas një pejgojës Recep Qosës, që Ibrahim Rugova pejpit, tri po qeta, dënë helë, ku pe i merë pare.
Dhe sa ishte tema... Primer pare. Për 3%. Ishte tema për do kravota, kravota 600 euro, 700 euro që u boni dit në kuvendin e Kosovës. Dhe aje mori si tem pse pe i përmeni kravota tash. Dhe nuk e marke me men që në një kup, matë vështiren, e përmen ke duhonin, që mbës me pakon që ai duhoni 3 pako cigare. Don Hill, pe i mërzije që i ka pi Ibrahim Rugova, që gati ja ka nëzon venin, a me dzogu që u kon njeri që ka pi ma shumë të duhon, Recep Qosja s'kish mujt me dalë halen televizion, sepse në zjetët e para, kër u kon Lebedeja, ka pasard, ku ka votu Recep Qosja, ka ardh një komisioner në shpitur atë notë. Dhe tha, kanë shku me votu Recep Qosja, gruja dhe qika. Dhe kër i kem një mru votat, ju ndalë veç dy. Sigurisht e Recep Qosja pas ka votu për Ibrahim Rugova. Tash, që tu o problemi, ja, dhe, këtë votat që i ka pas Lebedeja, në atë vend votim ju ngot dy. Dhe tash, në një farforme, e malkojshin popullin. Pse... Po dhe popullin, s'ka faj popullin që zhvinë votat. E, din pse është Drogjë Majnë Mustafa? Sepse e ka pashku të malkuarit e popullit malkojnë popullit. U konë një afesh ose një pamflet që e ka pashku dikush me sprejt kush në rrugë Kosovë, kur mështë... Halal mështë ka të shka konë qështë, po. Se s'ki votu për Recep Qosën. Se s'ki votu për Recep Qosën. Dhe... Po që tash... Gjemajnë Mustafa e ka pashru të malkuarit e popullit në titull në bëvotasat e malkojnë popullit. Dhe unë për të thëmë, tash është gudzim me thonë këto. Aj që e ka thonë këto somo. Je të folë publikisht. Po. Je të thonë që përshka kësha të shkrim një vro. Sigurisht. Indirekt je ka akuzën e Gjepqosë. Jo, unë për flasë për ata të malkuarit e popullit që e kanë malku popullit. Dhe tash unë kom thonë dhe për thëmë që nuk mojë, nësë kom që nga e bonve, që mojë, dhe që e më gjallë. Kome i qitë në neon ata të malkuarit e poplit, që shumë në ona i kanë lo me dur në gjithë, që shumë në usët reja i kanë këthy në gjini, dhe që shumë motra i kanë lo pavlazni. Dhe shumë fmi jetima. Dhe askush dhe fmi kanë lo jetima. Po aple përmen veç dy fmi jetima, dy vajzat Bekim Kastrati që se kanë mu asë nonën, asë babën, dhe po a përmeni një nuset besim dhe jokët që ka pas me u martu edhe një javë. Jënë gjona që ndodhën. Dhe këtu jënë gjona të prekshme dhe ata që kanë dhonë urna me i vro këta, kome i malku popë dhe kome i vro zoti. Duhën me uzbulu vrosit? Po, pra ndaj po them. Sepse ka njës me uzbulu. Ka njës me uzbulu dhe unë... Pa dhe rast i funit ertë të ti? Unë po them, u artë unë, jo që unë jëmë në i fartrimi për të bilohi. Po, unë kam pas guzimi me thonë realitetin për ato që ka ndodhë. Po, ku të gjithë bashtu në Zimblaca më ardhë në tonë, nërse përdu me të kazu dishka me minë gjizume? Po, unë nuk bëse që më ka gjithë mu në Zimblaca, më ka gjithë Amerika. Amerika? Po, ata i kanë thonë në Zimblatës. Se në Zimblata, kërë këmë vetë, unë thaë, të këmë pas hasme në matë madhë. Shehe. Kem këshyrë me dhvra, thaë, ty veç, fati u konë që ata që e kanë kryë aksionin, se në kanë pastirë neve, tha. Nëse nuk mujna me kry një punë që kena me kry në drenic, ki marti. Më thonë munazimi. Dhe unë për themë sincerisht, është i vetëmi person që akuzan vetë vetën, ka qenë shike për dëkë, besa ata gjysa atyune ishin kone dhe udbe, sepse një prej atyune që është në bërë këta shështë i denun të të më djetë, nëse hindi kush në internet e shetë që ajo kone udbe. Dhe aj në një të bim të për dëkës ka full në emën të azemsyllet, që këj faredin gashi. Që i kone shpionin e një komandirit policisë në shtime. Dhe të të këto problemi jenë. Një të dhonë akuzat rona. Jo, një realitet me flasë të, absolutisht të nuk për flasë në akuzë, veç një realitet, kush dërë me hinë internet, hinë aty e lypë Faredin Gashi, edhe e shef Faredin Gashin, edhe e shef Nazim Blatin. A ka ndonë pasë dhe me të afru dhe nëjë kushtetë, me të nëjësëm të me të kalzunë. Po, notën e viti tri. Qëtasha? Qëtasha. Shehe. Në zretë një djallë prej Burgu Dobravës. E unë, sa po, nuk e thirë për prokuror, nuk jamën. Tha, unë jam një djali i Drenicës, i Polacit, jena në bërgë, unë tash du me kaldu drejt, jam veti treti, treti kem deklaratat e njejta, kush nga i ka dhënë paret, dhe pse nga e këna gjuhë me vra, Anton Berishë. Flas në emën, dhe ju në plagu atë një polic. Telekomunikacionit, që? Po, ka qenë drejtori arëtës. Po, thash, pëse s'ki kaldu ti, bre djallat, herët kërë u dosh me kaldu, po tash për më kaldu mu.
Dhe une e sugjerova thire ministri i drejtësis, edhe ministri i drejtësis është ai që të orienton ku duhet me dhonë të deklaratën, sepse drejtësia mundet me vanu, po ministri i drejtësis e kemë fatimisht, kemi shtetë, kemi drejtësi, dhe thire ministri i drejtësis, thire edhe televizionet ata vinë edhe me ju po, edhe më sënë thire më mu, sepse nuk ka të bëj drejt për drejt me mu. Ajë rast. Dhe une ma shumë kom dosh me humor me atë rastin që ka pas drejt me mu. Dhe drejt për drejt me mu ka pas të bëj Azem Syla. Dhe për që ta e morë me Azem Blotin, se si shë morë kur? Po, kjo e më... Se si shë morë? Nuk e shë morë, po të kalë dhejt se... Se ta shvish për veti, pëtën? Po dalë pëtë për veti, sepse ka njës që unë ja kom dhonë një informat të sak, të inqizume, dhe një nip, i ta herzime, së është deputent kuvendin e Kosovës, dhe nuk u zamishite, pëse më morën? Të inqizu unë e ko. Unë e pyte, unë thët e di ku që ka vratë. Ta herzimen, unë ja kom inqizu, ja kom dhonë mërë, të se dhe mi gjëndon e kanë vratë. Dhe vaj nuk e folë. Dhe nuk e folë, që me bëhonit është? E ko të inqizu unë është, zoni jam edhe ati personit. Dhe nuk e thëte, pëse unë për dashka me umorë me krejtë shqiptarët e Kosovës, edhe unë e kom thmi. Nuk jam të jetut, po përdu më borë me problem të emi. E pra ty përdu më lijet e jam, ja kënë më zbulu krejtë. Sepse, Bekim Kastrati dhe Besim Dajoko kanë qenë pjestarë të ushtrisë shqiptarët e Kosovës. Pjestarë të parë. Besim Dajoko e ka marë një automat pej Adem Jashari, me një fishe. Ska pos ma shumë. Minit të mësën, pej Adem Jashari, me një fishe, vetja ka vonë. Dhe i ka thonë, nuk më vynë ma shumë. Sepse unë me që fishek kam i bo automatin, se kam e shku me i vra për liste, mi amore, mi bo tjetëri. Së më vynë ma shumë. Dhe tash, kur ka përfundu lufta, e ja u kem këthy me qunë muze, një të mësën që e ka dhe dhonë Adem Jashari Besim Dajokët, ja kem këthy dhe me bo në muze. Dhe tash e ndale, kam vra një djallë që e ka morë një automat për Adem Jashari me i fishek. Se në trona, ma bjetë e trona. Pak trona, ja. Eftojmë shpresën e vogël. Kujtojnë publiku që pëjma? Që së kumë vesh pantolla që? Ju këtu pantolla të valen ato, ato për vitin e ri. Për vitin e ri? Betash? Adini pëtirugi vitin e ri e ka prit me pijama. Adini pësa? Shpes. Më s'kallëzë gjithë shka. Më su qëllë. Së mirë kanë thonë, shako shpija ta qëtë fëmija. Se thonë qka ka banesa qatë shpresa. A në knaqe me këtë pisim rukë? A në knaqe? Që këtë ka njerë bënë nërvazë, që qëtë të bënë nërvazë? Më si ka lëzën jazëve që këmë pëjtë dhe pëse këmë pëjtë për gjama? Mami për ka lëzën, ne? Jo. Ajë që dinë, po mi kanë vjetë pantollat e në telë, tu i tërë. Jo, nuk ti kanë vjetë, të kanë flyturu. E adin qysh, adin? Qysh kanë fitur pantollat? Qa, une për vitin e ri, kom dalë në balkon edhe i kom qit 5 fishek zjarë, edhe tuj qit për me po qysh për kërsoa, se ne qysh për bujnë gjyra në gjyra, kur veqa ka njës fishek zjarë i tret. Ja njësi më bu si ojko, si dhe, tani ja njësi këqyr, këqyr, ja njësi më bu si gjys njeri. Tu e këqyr që për bënë si gjys njeri, tu flyturu, tu flyturu. Si shkon gjysni, po pantolla të piciruket. Edhe adin qysh, zone, kure kom gjuj që ishi këzorin e tret, kure kom gjuj, kam ka shku shtrem të picuruk, edhe veç ka shku vrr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 r
E...
Dhe më thonë, ti ma pas ke bo që të zeza? Jo, jo, të zeza! Jo në konë të bëj kafta pantullat! Oj, Stepolk! O, Shangarap! Shko me gjomi pantullat? Une t'i gjej pantullat, vis ti ma nuk i vesh. Ani. Pse? Kën e bëshe ti, që to e ki bëshe ti. Pse kur e kom duhet për to ardo, në kanë shku te pantullat e to e kanë i përfune, e mbu fustan. Së më nësë mi vesh, e mbu fustan, po po. Më pas ke morë në qof. O, shë që si e konë te se bashkë me pantullat, kështë shku, kështë pleturu. Kështë kështë pleturu. Nëse bëtë modë, po këthemi pantullat. O, pisirok, onë e mojnë me t'i këti, po du me fluturu. Ami, që është me fluturu? Qa mi pantolla? Jo, se përdu me fluturu, vishtë ka qërë që përdu me fluturu. Po të fluturojnë me pantolla? Ja, fluturojnë, qa? Ha, unë e kom provu, kom fluturu. Qa qështu? Qa qështu? Qa qështu, qa? Prit, koncentrem. Si kam kom, të mi kanon në pantolla të kom. O, mi e i kesh, që e ku ki komën, s'ti ka hongre kërkur, që e koma? Ku koma? Koma tjetër, që e koma tjetër, që e me fërë? Sa e bukura, po. Qa botash? Unë ka nuk kom, da brejnë ka nuk. Për t'i gjeta di kom, sa kom i ki, pesa? 7 kom i kam, 7 i kam. Që 7 kom? 7 kom, që qështu? Një për t'hanën, një për t'martën, një për t'mërkurën, një për t'ajten, premten, shtunën, një për t'ilën. Atëherë, shkoj me pak marketing, këthejemi me njëherë bashkë me mësafirin tonë nga një gjesin. Tema të rona. Marketing. Për shtëpin dhe banesa tuaja, mendon saloni imobiljeve Walker. Garniturat të rehatshme për rehatin tuaj. Dhomat e fjetjes për gjumë të rehatshëm për ju dhe fëmijët tuaj. Kuzhina dhe trapezari cilësore. Në një vend të përshtatshëm dhe të duhur, me tradicion vjeçare mund t'ju plotëson të gjitha kërkesat me mobilje bashkohore nga saloni Walker. Jemi këtu prapë me prallë në Tupan, jemi këtu sonte me mësafir deputetin matë gudzimshem Gani Gecin. Së petrej guja rahat, mas në gjithë, qështu? Pa, tash kjo u bo epitet, kjo me i gudzimshem. Me gjithë thatë, ne kemi që me thonë përshkak se kem qenë protagonist, si t'jen rjedha për i filimit, ki që thu. Po ke qenë edhe komandant edhe luftarjo që kësë? Kam qenë... Që shukon që kjo puna komandantave kur se ku marrë vesh? Du me ta spiku që shu bo kjo puna komandantan. Atë që t'jen në vendin to një ere, në ndodhe me pas një problem të vogël mes nesh dhe komandantave dhe njoni aty i tha njonit që mire kiti që t'kun bo unë t'y komandant. Se mës me t'pas bo unë t'y komandant t'is kështë e mujt me full. E të një kushëri i jo një shani gjeci, i tha, a bën me ditë kusht ka bo ty komandant që e bën në t'i këthon. Hajde, to që e paske bo ti na pe pranojnë, po ty kusht bënë. Komandant mas komandant. Dhe u konë problem këtu. Kanë pasuar dhe ata së bejës, zdija mon, men, kurin kënë ata protokollat. Ki vijemat. Po, jenë konë gjithë në një farë oficer të NATO-s. Që ata të portë, po? Por gjithë, të gjithë. Këtë jenë konë me GPS-a, ata i kanë gjujt pikat ku me gjujt NATO. Kanë qenë oficerë NATO dhe kanë arë më shatin tonë, kanë arë në laushtë në më shatë temin në nënstatë. Dhe një prej tyne e ka pasbo një shoqni me mu, një Amerikanë dhe një Anglesë, dhe kur erdhë, për jetë parë, u konë një dhurata, është punën në SBE tash, u konë përkthyse. Edhe erdhë në shatë tonën atë,
unë dola pak si ma vonë prej shpije atë në të rruga, edhe ishin dollë një 10-15, e këshin pyta ta qka, qfar posë të kite, komandant, te komandant, ton komandant, a erdhen mu, thash, e ti qfar posë të ki, unë disha ka pak anglisht e gjermanisht, ata tjetë zdishin pak edhe shqip, po thash unë ushtar. Tha, veç vetë një ushtar, thash fekal, këtë këta e në komandant, veç unë jam vetë ushtar. Vesh një ushtar. Edhe, kjo, kua e luftës ka përfundu, ka pas edhe komandanta, ka pas edhe ushtarët mirë, por problemi ka qenë kry, problemi ka qenë parët. Ai që i ka pas parët ka dirigjua, po? Ai që i ka pas parët ka dirigjua. Dhe ajo bon komandant, mi komandant, edhe që ka dashtë. Unë edhe njerë po a them, Ademi Ashari një realitet ja ka lypë 600.000 marka Bujar Bukoshit mas pari, për me i blejt 600 kalash. Dhe Bujar Bukoshit nuk ja ka dhonë, ka thonë Qeverisë Republikës Kosovës, duhet përmes bankës, në Terezës, përmes banka, duhet përmes Ministrisë të Arsimit, faktur të regull të vëshën, mja paguhe, mua lipe. Dhe Rifat Jashari nuk i ka morë. Rifati u konë një prej aty në qërë. Ndërmjetësus. Po. Ma voni ka lypë prej LPK-s. Asa ta s'ja ka dhonë. Dhe Ademi u vronë. Dhe ne me në ti, i kanë botë gjitha ato pare në emën të familjes Jashari. Po në emën të familjes Jashari i kanë vjedhë këtë këto pare të mas lufte që i në bonë. Qa kanë vjedhë dhe të folë fjallë tronë, a kanë vjedhë? Qa kanë vjedhë? Po tash, nëse dikush nuk e dinë, në mujë mja o spjegu një rast. Në tonë për dhime, ku gjusë për dhime? Që e po ta spjegu e unë një rast, rruga Slatin Gjërgjic ka kushtu 46 milion euro. 46 milion? Slatin, Gjurgjic, është fjalla dhejtë në prej Slatine dheri të Malisheva, atje që hëmë. Bo lirë, asë një qëndë një. E tash, qmimi maj lirë u konë 36 milionerë. 10 milionerë e një vjetë që atë. Qmimi maj lirë që e di sakt. Dhe një prej firmave që ka konkuru në këtë rrugë, ka qenë Shtraboku i Austrisë, që u konë 6 milionerë maj lirë. Një prej firma, ma të fëqishme në Evropë për ndërtimin e rrugve, që i ka 56.000 punëtorë. E kush i ka vjedhë që të porë? Dhe edhe Shtrabokut se kanë dhonë. Kush i ka vjedhë ga një? Ato kush i ka vjedhë dhe dinë mas mirë ata që ja kanë dhonë atë ndërë kush kune ja kanë dhonë. Si na të zbulu ku gjohë që fse veç? Po, është problem me ditë kush kune ja kanë dhonë ato. Po, unë po aspjegoj që ato jenë dikun. Dikun jenë shku 10 Dolin, thujnë, qenë. 6 milion euro ma lirë ka qenë Shtraboku, që është firmë që e ndërton, i ka ndërtu rrugë të Kroacisë, rrugë të Gjermanisë, rrugë të Austrisë. Qyshu bon Shtraboku me koma lirë, e mës me morë punën e me morë punën dikush për Shqipënije, me dy këllica. Jënë të jujtë për të mirën tonë. E ki pasi do plaka, si do nëna bashkë, kur të ngushtohen, tonë, tojnë, skom, në fund, kur qenë ngusht, i nxerë për qëtu i 2 mjera, që menuar një këmrujt për ditë fështira. Dhe këta jënë të jujtë, po. Gjep veti. Si ku t'i këshin rujtë në Kosovët pakten. Po problemi jo, Dubaj, Zvitër, po shkojnë po atë prej Kosovë, taksa pagus, po pagunë këto, po arët po vjenë këto, po shkojnë Zvitër, në Dubaj, në Gjermani. A për një ma po kanë atje në Dubaj, se kënë dojnë atë në Grabovë që do të është një këj konë Dubaj, jo këj konë këto. E të shkito janë disa probleme, që ne duhet me i studiu dhe ka, s'ka kush. Mi gjetë mërë me Google. E valla, Google shkojnë aty, me horë. Ka qenë prokurorisë komunale një kushëri jemi. Ta shonë avokat, ta e rejci. Dhe ka pas qenë në një trajnim në Amerikë. Dhe ta iri o katunari joni dhe kemë pasu edhe një miqasishtu familjare, edhe fshatarë joni, edhe tha, krye prokurori Amerikës në ka dhonë në edhe që apishini këtë vend, po na prokurorët e kemi bo. Dhe këtu problemin e kemi që s'kemë prokurorët. S'kem prokurorë që gudzën me i thonë hajnit hajnë, dhe ti nuk e kive anin liri, po e kive anin burg. A tina që merët me drogë, me i thonë drogë i rash, ti nuk e kive anin liri, po në burg. A tina që janë kriminelle dhe që ka dhonë urdha me vra, nuk e kove anin liri, po në burg. Kumi gjithë ata prokurorë? E tash, këtu problemi dhe me thonë, që nuk kemë, nuk gudzojnë. Dhe është fati që e kemë një shtetë që është seti maj fuqeshën bot, e ka emni në Amerikë, dhe nëse dojnë ata dhe po mdo këtë që tash pëdojnë, sëpse e kanë gjetë një person që ka qenë policë dhe pëjmorën dhe e kanë taku me krye prokurorin e shtetin Amerikë.
Po thuin drejt punëtësh, a? Po, nëse nuk dojnë ata, mund më flasë këtë. Edhe ti, e bën këtë emisionet të në ditën bojmë, e kemë këtë. Po e them këtë sepse ata kur kanë doshtë, diktatorit madhë madhë që ka pasemi Saddam Hussein, i kanë kaldu ku ka venin. Për që zdojmë, unë të kaldu kur kanë doshtë ata nëse dojnë. Je të folë pa cenzujem të t'i bo pytjet për gjithë gjurno, veç që të fakte. Pa po thëm nëse dojnë ata. Unë mura një rast, njoni për dhëtë për më thirë për i burgu dhe akoku në prokurorë shqiptarë, që shkon e merë në pytje një njëri që për më thretë mu për i burgu të Dubrovës, që ka morë pjesë në vrozin në Anton Berishës. Ajë për më thëtë mu, ako, unë për thrasë publikisht, o prokurorë, o politë, o gjyqtarë, o minister i drejtësisë, e i punëve të brendshme. Po më thret një njeri pe i burgu më telefon, edhe a i s'ko drejt me po telefon iq, edhe po më thët, unë... Më s'katir me privat. Edhe po më thret, po më thët, mu mi kanë dhëmë parët për me mëvra. Unë nuk pëdik. Unë për thëmë, që ko uku, ti për më thëmë, që ko e fërkant. E abe burgu, të thirë ti tërë, thuj, ka pe këtheja parët, lene e hajë. Unë për thëmë, që ko uku, ti apet, që ko e fërkant. Ate që uku, zdisha ma përmen në uku, uku e dhija jëndo ato. S'kish ma kese me ta morë dhija i notin. Maloj, që të kalëzën kalemi. Ate kalem! A me s'kytëve që e thejva komën. Që së thë mja ma opë një kërrikë. E lonim ku komandant valen e pepres njënën. Kur që së me ta morë i noti popli ose dikushi, shka ishi noti me ta morë dhe ija. Ku, ku nuk... E ku, unë ka thomi e ki me morë të fërë një dëtomel dhis me pi për majesil. Hatë shnush, dhis kuqe, e ku morë dhin, e pe marë pe elmë, e pe qesë, për slim e mjel e bjaqanit, mja kojtë njënën. Ta mani ashti dur të gjitë me mjel qep, shkelem ta mërmeni ashtë e marash me denj pikë funit. Sforrika që kërë... E, që ta shenë rejsa. Ku keme e të papi tomel? Ku është pa tomel? Pa shra famine së të vjevo këti tomelit, ja shky gujnë, së po qërë pa qi tomel. E, kom rej, qa që fërt, pëm shkën për të rezije që alo, pa ja vit kuëfën e që komën. Për në ardzoash, a për në kalëzën që ki rej dhin? Po, pa shra famine, hëtë, ku për prej? Ha, që që tu? Një e ki. Pashtina të E këm morë dhinë, e këm lidhë për kumëllë, se së ngojke. E se dikë shka me bëjo keshke, këtë e hi-hi. E marë pelë mëj, a këm shti kuë fënë nërmje dy kumëve. Shrak, e këm morë tullën e tikoj në në lullë bolit. Tin! Vishko i ka pështu tomli ma mungë shi kuë fënë. Po në atë struja, e ta marë për e notit dhistë kuë fënë, me kuë fënë të i grohë. Nga, këtë ashtu në për terë, unë e pi dhe jakëshyrë. Shkova të njësit të doktori, për mi ba analiza, tha për marako ke për mi su kalem, hava shdo piqë është të mësja analizë. E, valen bre, a kone kënë vetësej se maruva. Që aty për masë, veç që anej, jo kënej ka ina anej, për masë është vetësej, ha? Për masë vetësej, ha? Mi shpe presë të pak njoni që tu se, pa dollë që kam qore. Mirë mroma! Mirë mroma! A jetë i kalimi? Po, pasha familjen. Po, a ki dhije? O, jo, pasha zotin, litë sa keshtu shku. O, jo, jo, dhija ki dhije? O, s'kam dhije, që vetë prevalionin pasha familjen, s'kam. Qysh, bre? O, kam një dhije, po s'kaldzej. Kush jeti? Unë jam Mihonja. Mihone, utra njova për ty. Vala, maj me i hone, hajde, tu pas kafshi të roka. Vala, mër kalemo, hajde, doke tull na foka, haj, haj. O, Mihone. O, qëfar na foke, po qa jetë të thonë? Po, shka të vyti dhija. O, dhija po më vynë, se onë punojnë parlament. E thashtja u marë i kafet aty në të parlamentit me tamel dhis.
Ku a tamel për dana? Tamel, tamel. Oh, pasha familjen për ti, jo tamel për edhe djata, zami hane. Me se paske për parlament. Oh, jo qëfar tamli, qëfar tamli, qëfar djafi që a jetu thonë, se ata buk hojnë të restoranti. Po? Të restoranti hojnë buk, po për më vynë tamel dhvist kuqe, se thane në shti trash, e kryin pun kunder korrupsionit. Në mëlloj tombi, edhe oj loqë, edhe oj trosh vorën, që ka është ta mshel me posja korrupsionin. Për thua, valohin, bashkë për ta pro këka. Mihone. Fal. Sa kesh të thonë? Fal. E, më qëre, më si përpunëshin parlament, ta? Unë për ta jabë dhijin krejt. Kimi knosh, ata të qitë kove për sabat, tomë e dhij, këra kimi bon. Vis, për të mësej që se përdur dhijin. E merë dhijin, e qëtë mja parat kofës. Qësh mja parat? Qëtë ashtë ka zakalimi. E merë filgjonin e qëtë kofën, shkrak, e merë ja qënë komën dhijisë. Op, e bosë, ja vitë filgjonin për funë, ja trusë komën dhijisë. Ta musë tomëllë. E le filgjonin, e kopë ja qënë bishtin dhijisë ka dole. Op, e bosë, e merë një farë filgjonit vogël ose tobel, ja vitë e bishtin, ta musë kikiri ka të zi. Rap! Edhe pasha familjen kini knoqës parlament kofë e kikiri ka përsaba. Thua, valohin që është të pja bëj, pro. Dhe që koni behon e dhia nuk len me mil, adi me mil ti? Pa qysh nuk di me mil, qysh nuk di, pa pisi jam hinë parlament, jam su qysh milje. A për ma të mëstra pak qysh milje dhia, se s'ta japë mës me dit. Pa thua, pa të bu, qysh ju e mëre, pa që ndosh edhe të kalëzaj, ama që atë gisht e të kalëzaj. Gisht? Gishtin, që qysh të e mëre mil. Apo qëtë mi hone? A, bi qëret, apo qëtë oj mi hone? Po nuk po qëtë, nuk po qëtë, po pëse më them qëtë? Po gjështë kjo është oj mi hone? A, ty dollat pjavst, hadhe. Qëre, mas pare do të me ditë me komuniku me dhija, dhe me full me dhiti. Me full? Po, pra. Qysh me full mëre me dhij? O, pa atë mërvesh, ketë po ti se mërvesh, sa më mesmi se ti. E virë, apo do të gji, a ta banë, be, ju, apo do në... Mish, edhe mish halëdhia, po këta se din. A ta ba, be, pu. Jo, valla, dhia që shtë nuk ban. E që ish ban, a i me haune? Dhia ban, mi. Mi, e që kë? Mi. Mi. Qo kjo, mi. Që kjo, cjopi me haune. Mi. Me haune, bre. Mi. Mi, pro, ka të zëmna i sen për parlament, se... Dhije qapa kemë sa dushat jetë këtë na. O, valohin, zdi që ka të kalëzaj për parlament, se krejt më kanë përzije. Sa baljusha, sa kuqesha atë, se nuk pëdije që tashti. E di që tuk qia... Hiq nuk pëdije. Tuk qia në parlament, sen zdin, po ka të zëmë shaki që tuti. O, Po se nuk këkje që më kanë bë muë, po krejt në zavë jam kone e pështjene, po saherë po kopen këta, e po gjuhen, e po perdjohen, e po të rrihen, ku se e rrihnja po bëjke aty? Tim gërshon të një. E mi honja po mënuhet me hinë, e mi pështu, e mi do, e po më kopin, e po më rëtullojnë me karika, po të më gjuhin që atje poshtë, rap! Po ljeje që po të reshin, po të bëjshin lëmë, po as të mjeki nuk po të qëjshin, as të mjeko. Kus për në rejsh karrika të një atu? O, krejt karrika të mesin me kom për pjetë, krejt karrika. Me kom për pjetë? Me kom për pjetë. Valla maj me haun e rujesh detën së dhe ti friki me meci karrikat. Qysh ka kam su me hinë gërshon kjo, apo më gëmë me? Po që a jetë të thonë, po ljej këta se punë të tyne kur nuk kryhen, kur nuk kryhen. Po hajde kanë zëmë ti për qatë dhi, që a më thebë diqka. Ta marava ka tërkomi, ka një pjesë. A po ma gjenë dhijen. Po më redë për... Gjema dhijen, pro. Dhijel për kumë dhe kam. Bema, hajde heq mu tyne, punë të tyne nuk kryhen kur. Qëre sa aja sa kja. Hajde me hule, hajde. Hajde që a jetë të thonë. Hajde A mendon që Republika Kosovës ka bo nëjtë mirë për ata që kanë dirë gjak për këtë vanë? Jo, në disot mira për një pjesë, jo për gjithë ata që kanë dirë. Për një pjesë që vlazrit e tyne kanë ditë më rështu. Faktikisht, unë e kam... Alo, asot, veteranë bojnë në përshatora
Invalid të luftës bojnë për shatora. Po t'i pas për asysh për thëmë për një piesë. Sepse, unë e kam një shok që është në PDK, po e kam shok të mirë, është, kam pas shok që 30 vjetë sa me lishtoku. Dhe një ditë e vetë, Allah ile, brebura për më kalë dënë, pse t'i u bënë generale unë e jo. Tha, s'ke ditë më rështu. A, po duka më najtë rështë, ha? E, të më thonë, nëse s'din më rështu, tare hjek ka pak. Dhe një piesë atyne që kanë ditë më rështu, edhe kanë ditë me vjedhë, jënë bëndë, dhe edhe pjesa dërmusa se 90% të veteranëve të ushtrisë të rinëtojatë Kosovës i kanë punë të keqë. Dhe mu më dhamë zemra për ata që i kanë keqë, por një pjesë fojtë të ko këtu edhe Lidha Demokratike e Kosovës, ma dhe dhekjes presidentë rrugohë. Pa dhe përpora, LDK nuk e kanë liu më marë pjesë në luftë. Një ndo prej atjerë parti që na nuk i pas këndi. Pa, e ka një fajtë, po të kalëzaj pëse. Unë e kom një vlo, edhe kur ka fillu lufta, Fadile Kohemnin, u këndështeshëm politikisht, sepse unë i thëjsha, duhet me morë pushkën, mësë me jalon hojna. Sepse hojni përgudzon me tashti dore në gjep, edhe pa pushkën. Kur të merë pushkën, që të banë? Më zve. Dhe ne jem dëshmitar që të realitetit funit që një pjesë e modhe e hojnave, ish hojnave, i kanë morë pushkën, dorë dhe tani me pushkën, kanë bërë dzeza. Dhe jenë thirë, ma që ma keshë, nëjme në të ushtristi në të atë. Nëjme në vlirave. Dhe LDK-ja ka një pjesë të fajt që i kalon, se ka morë pushkën vetë, po a u kalon hojnave. Dhe tani hojnat, kër i kanë morë pushkën, nuk i kanë lonë LDK-në, sepse i kanë dirigju hojnat, dë bërgozit politikë që më smelon, antrasin e LDK-së gjëmë me morë pjesë. Pse tha LDK-ja mas luftës i ka fajt? LDK-ja i ka mas luftës fajt pas dekës president Rugova, sepse ju e dini kërë u bon vërimi presidenti Rugova ka qeni vetë me aj akademik në gjadoti që e ka bon një vërim që mohat men dhe do të mohat men në historinë matrejtë Kosovës. Aj vërimi ka kushtu me pozit. Aj vërimi ka kushtu dhe sësht mo, po vërimi mos mundet me ujek, gjitha i në qizim është në betë. Është histori e rije Kosovës që presidenti historik është varos në formën që i ka hije një burit shtetit matë modet, si kur me qenë burë shtetit Amerikës, ose shtetëve... Se kum kuptu kur pëse kanë qenë ama i kanë të kunder kësa i këti vërrimi? Ato e di mas mirin e gjatë doci, edhe familia prezident Rugova, por aj vërrim është bon, edhe aj nuk është mon. Por, LDK e ka hongër karemin e sahatut. Ja së mura vesh. Karemi sahatut ose i uërës. Ha, uërën, ha. Sepse ju e dini në kuvendin e Europlisë Kosovës ka qenë një dy deputet zështën që me kamerat ndohë rrishin, me kamerat të financuara që unë dyshoj prej shikut, të ndite në gzunë në rrishin para gjukatës qarkut për akademik në gjadocin me kamerat. Të nditën me kamera aty dhe shkojshin me, të bëjshin dhe letra që të citi, ja akademik në gjadoci i kanë gjithë dhëmë, ja akademik në gjadoci, kur s'ka pas rrime ka morë agregatin të shpia. Gani këtë e në palovra, faqen e zezë dhe Kosovës e kanë qitë me një vanë ku vidhen milionat, me dalë për i pardhoma e është... Të posë për asysh që tonë, po them që atak që e kanë bon këtonë dhe e kanë prish LDK, me ato kamera, sëdi kanë pozicionet e nën kryetarëve në LDK, e Isa Mustafës. LDK në Isa Mustafës? Po, po vlasëm, unë po vlasë personalisht me një emën, sëpse ju e dini që kam qef me full me emëna, nëse ka dikush që ka mundësi me i në Google dhe kuvendin e Kosovës dhe me i marë gjitha diskutimet e të uta sa aqivët dhe me i krasur diskutimet e atërshme, ku është aje të uta sa aqivë e atërshme që sëtë nuk peshe milionat që povidhen dhe është deputet edhe është opozit. Pse se fëtën debat publik? Pse nuk eftën dikan debat? Unë ato a? Po. Jo, mërë të utën eftëj kur duen, po zvjena shiku me mu, se realiteti është i idhë. Mërë, po i bojmë thire? Jo, unë pe i bojmë thire gjitha tyne që e kanë, që e thujnë e këna fërmu që kërë. Preja zemësyre dhe gjavitalit i rem. Hajde ullëm dhe ta spjegojnë ku e kanë fërmu që kërë, në ne. Unë pe i bojmë thire pe i ardhjes presidentit Rugova. Herën e dytë nga Italia që kemi qenë na aty, si familje. Hajde spjegojmë që ka kanë bon për Ibrahim Rugovën dhe për Kosovën. Dhe hajde po i bëjthirje vetë qeverisë Republikës Kosovës, Bujar Bukoshit dhe Isa Mustafës, në të nga spjegojnë, so pare ja kanë dhonë, gjavitalitit dhe azemësyllës. Pse mi dhonë? Në e mëntu që kësë.
Po atër ka qenë qeveria përkoshme? Jo, ja kanë dhonë. Atër nëse u konë qeveria përkoshme, so pore ja kanë dhonë. Në dalin dhe ku janë qëto pore që ja kanë dhonë? Janë 36 milion marka. Ku janë 36 milion marka, në të naspjegojnë këta tjerë. Dhe ku janë paret e fundit 3% dhe ku janë paret e fundit vendidja thret. Gani lufta ka kushtuar me fishek zjarë, na kushtoi me miliona, kur shpallën pavarësinë lemë pluma prima. E tash na po shpjegojmë, domethënë për çita jemi tu shpjegu. Lufta ku janë se na në koftongër pitja o metepsia. Në qoftë se ne thojmë kemi bon një luftë të rregull. Në kofshin hongër po ato me gjer llogaria. Ha, koftongër pitja o metepsia, na thënë kohë letrat ku janë. Në qoftë se ka pas shërbimin informativ LDK-ja. Në të shpjegojnë ku janë letra? Po ti më ana ikon çatu çysh spedia ka pas as ka pas. Mimi çon se ka pas, po thojmë se po thojnë ka pas. Ku janë letra? Kush i ka financuar? Po flasim për LDK-n. Po dhe po për LDK-n, po për çato po thotë. Po në çon se ka pas shërbim informativ PDK-ja shiku. Ku janë letrat? Kush i ka financuar? Ku janë kanë raportu? Ku janë parat? Pe ku i kanë marrë rrugën? Po ensemble se duan më dal. E tash, nëse për pa dal këtu, sepse na ka gjën që po andhe. Dhe tash ata që po andhe, nuk po mujnë me ora atu asnjëherë për pa dal në pa, jo për ut bosha, se mu s'm intereson kur për ut bën e servis. As nuk më intereson absolutisht për ata që kanë punuar për servis. Po mu po më intereson për Smail Hajdarin, bre, u kon deputet i Kuvendit të Kosovës, edhe pjesëtari u QK-s në Rrugov, po mu po më intereson për Nipin Ahmed Delis Azem Ahmetin, mu po më intereson për Sedi Kutën, kryetar në gjatë të tetën në Burg, në të nëntën në izolim, i mytën stëpt, dhe e kanë morë, e kanë qu, e kanë arrestu në Burg në luftë Sedi Kutën, dhe e kanë i shku, e kanë majtë në i shpit një hajnë, një fartifik hajnët, Mitrovicës, të bde. Dhe adi pse? Sepse ka thosë Sedi Kutën që udha jonë është Prishtinë, Tiranë, Romë, Washington, dhe udha e ty në është Prishtinë, Tiranë, Athinë, Moskë. Dhe një, duhet ta spjegu se kjo është pak edhe si humor, por realitet. Miku i Sedi Kutës është për Ljubavici. E ka vetë djallin e vetë i thëtë, Allah i le bre birë, apo në kalë tëmë, pse këshin arrestu Sedi Kutën u QK-ja. Thëtë, bo, pas ka thonë Sedi Kutës që u QK-ja ka lidhje me Rusi. Dhe ata që kanë arrestu në kohë hajna, të qysh mërë me ka bu, se diko të me thonë, për këta që janë ka lidhe, për këta s'këshin lidhe asë me krytë vetë, e lejmo me Rusi. Dhe të të, ata që kanë arrestu se diko të janë kohë hajna, kanë vjetë në Akropolis. Pej, Ljubljane, Dejnë, Athinë, të në ditën kanë e të vjetë. Dhe kanë arrestu, e kanë qunë shpit një hajni, një fartefik hajnit, Mitrovicës. Shumë i të jopë emna kështu, këtë poshtë, zhak për toke, po, sigurisht e ki foka. Nëse nuk e ndodhë kjo ata qohën, vinë ty të thojnë, ka rejtë ga në gjeci. Po dhe po, dhëtë me jopë mundësin të tanëve me folë. Kusht du? Normal të urtë. Absolutisht, dhe unë, kur jam i gatë shumë, mëse cilin... Po pëse për folë ndo më avonë, o, gani. Ka njësë këtë senat më folë më avonë. Del gjesh dedaj, mas 12 vjetë, ta shumë së një zo besiq. Del gjesh dedaj edhe thëtë, po, më kanë rejë, më kanë bo kështu, më kanë... Gjesh dedaj ka shkru një letër. Edhe ka thonë, më kanë prit mirë. Atëherë, se unë më konë luftë, atëherë, di mirë, e kanë morë në Qirez, në ekipe Kilmendit ja kanë morë telefonin, Gjesh Dedën edhe tre deputet tjertë i kanë morë, i kanë qunë shkullë, bajnëtës, e kanë qitë Moskën, e kanë rejë me Moskë, bom, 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 tani e kanë hjekë Moskën, e kanë thotë, kush u ka këmutë, dhe asë kanë gudu, kër i këmë thonë, në Agim Krasniqit, para president të Rrugova, po president, këto kanë rejë hun, kësë ka gudu, s'po gudu me kaldua, si e kanë rejë, e tje ke bon, këto sekretar organizativ, e president i Keshke. Dhe tash, Agim Krasniqin e kanë rejë edhe e ka post, a ju konë oficer. E ka post një telefon, një numërt, një shkohë në Beograd, si oficer. E kanë shtimi thira, shkohë në Beograd. E kanë rejë, e kanë bon lëmë. Edhe i kanë lëshu, hajtë se i vrosin shkjet, nuk i kanë lëshu, për që i kanë posja me lëshu. Po i vrosin shkjet, se këta se din rrugën, i vrosin shkjet, i tëri një hëgjë, i ka morë, i ka pru dhejte, sa da ka gota ku konë vështre. Se si në folë të sana, po tash... Po Gjesh Deda... Gjesh Deda, dhe e dhja hongër i privi me qitë qeveri, tash po delë. Po, jo, që ajë që e ka rrë. Jo, thajëm që i vjetë gjithë papore. U konë në kryetar i PLK-s. Gjegje ka morë, ka bonë në kryetar të PLK-s. Dhe e rrë u shkuaj në bërgë,
Kur u shkur në bërg, tash po flet. Kur i kom thonë në falaj, s'ka ku dukun, qa mi bo? Falje, gjështë kanë rejë, se deputetu ku ka mujtë me i falat e. S'ka ku dukun. Tash, edhe thejke qeveria, që duhet me morë qmimin në Belasht kja, kur ish vetë. Qështë e ka thuti në nënkretor të partive, duhet mi rejë kretojnë për më bo nënkretor? E kanë rejë ma herë, tani u më nënkretor. Cila parti ka gjashtë nënkretor, ku ka rejë keqe i kretor? Gjejtë dhe në bilje kanë pas ga bukure, kanë rejë se kanë menu që e Recep Gjergji. E dheja kanë këtyllit të reftimin, u, s'ka ka kjo, ka, se kanë përmenu që e Recep Gjergji. Se Recep Gjergji u konë në LDK një prej figurave për organizimin e luftës. Pa. Dhe ty menu që e Recep Gjergji, ta një kanë muru, kë ka Recep Gjergji, dhe ta një kanë fali, kanë thonë kabin të këra rejë. Qëtu kanë pas hongra dhe humoristat, Ibrahim Krajkova, Leci dhe Rasim Thoqi, Cima. Kër ju kanë këqy lehet, Rasim Thoqi, ja, Hashim Thoqi, Ibrahim Krajkova, ha, Ibrahim Rëgova. Atë e ndërpresim pak për të vazhdu edhe me një pikë të humorit, është Bilkizja. Mi më ma, e një mirë, Allah hile që që ka lutë për kësë e në tri. A i se në repë dhe për na o plakë më rallu më vitë së gollë se kinojt, kinojt, qinojt jëmë. Të notë të këshu në televizion më ato që duënë. Se në du ma më të ferotin. Kënë tha të zeni na? Jo me që fa të zeni. Unë du ma më të ferotin. Edhe... Ku, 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 ku që se pas një nërejtë këtë sol. Ta këshiro bre na vishë një televizore kim. Edhe i qyqa e ma i zarët ma gjelep se ma më të ferotin ma jeshëm saj. Kur së pëmle me këshu i televizi? Kur? Atë zona. Atë zona. Ha? A të nëzona unë të tyje? E nëzona e mëne, këtë gjë më ti? Që, më e së këtu mësë më shqitë fërë, këtu a vetë më. Mësë më shqitë fërë, shtu e sa qite, me i herë qite për thëmë. Qite, e? A jem veti që ka e të thonë, që shme qitë para të në timi leti. Ej, halo, halo, qka keni kështu, qka u bo? O, qka u bo, e mësë buft, për që më le gruja e ziz, notën e viti tri, pak qyrë të velizije, kërësën ka bo vakime. O, më revalon që shkem të nejt me hashimin, i rohu i datome, në bambi, thashtë që, thashtë edhe kena lëpën të shtolla, thashtë kënë mafia ty ta mjëllër lëpën rek, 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 rek. Edhe një me tomli, kur pa mjëllë të tozi, na tozi pa mushët, i plom shkum. Kur pa tja që që këllodën, o pa kënoqët hashim vitu e pije, edhe pi ba mirë për laring, për shlajm që pe ko. A pi dhe me tomë në zetë, a pi dhe me tomë në tëftë. Shuj, mës bëzon njësë tjësë, kur së fëllë e në të zdu me bëzo, heq, tak. Hina e mëra tëmlin, pja që i hashimit, qka me po, krejt kobla në për tëk. O, hashim këti vlizëri, o, hashim këti vlizëri. Dhe ka marë kizja, qëte me i herë sa sa këmë dzirë me zërë, qëte. Mësë mi zgërgëllaj sëjtë? Gërkëllonin të nëzirë i sëjtë, pëzë gërgëllaj, pa veti këmë të mdhaj. Ka dalë, qëtësëm, relaxëm, qëtësëm, relaxëm, që ta të ka dhënë ty që ko, kitë më habiti kësoj pune. Hajtë këqyrim që shko ka konkret më habiti kësoj pune, hajtë. Nga, ajtë që që jemë së më lakë me këshu të vlizi, për pës gëjën tës edhe dafini së në me ko marak në treja fërkaj. Kërës ko marak në treja? Nga dalë, unë isa me shku të qefësiri. Të qefësiri, pa që ka lipit ajo është i hojkë? A kështë që të nëjzem për vitri? O s'kisit kur gjë për kisht din asje rëllot gasme, vidim? Të melisja! Si të melisja! Mësë mik prej time, tani? E tani shkuva dhjit, e din që kë gjë ku një farë gordit gota e dhiti. Pa, për që shepa ta ka përcyja të gardhi herune. Gë, e atë marë hëgjë me ka përcy gordit. Pa. O, dhë bije në shok të kanalizimit. Oj, ma fi, unë e shkesha pit pësht, kullet e mi ja pit nalt. Bre pët vjera së tërvizë, dhe shaka pët vjekje, një me pët vjera ferat, kret. Pa
Pa e bëllë këm qitë parfim për zesë për hetu. Ja, s'ta mletë keste, s'ka kur që ta mletë. Për nga, s'me rita me shku të qefësiri. Pa? Kër tu kujtu, më ronë menë që e kiti kë gjenjët madhë dhe shpija tje. Pa që shë qenë na, asit hëllë. Nga, e që ke kardaldole ti mas ati qenifet, ati të e monë menë vërtë mirë kush është daj. E, që se moj menë qenifin? E monë menë kur pa të shku pa të vëdhë kumbla, sa të dihët, ke dimijat kumbla. E haun e ti gjithë natën e qitë gjithë ditën që se mojnë me në qenifin. Mashallah, për të mira i ka posë. Bë, mësë mik prej teme, tani? Edhe nga, ta shumë shefën e aty, edhe të poshë ty që shkëve i shtot të lëvë atje. Pë? Edhe shke ka daldoli ti për ajtoj dritorës aty, zërë kështë lonë qilë, më të ajrojë zëdhë, më kështë ka. E, kom njo se hashimi gjithë ditën pasë të ka hangër. E, zdi që a kini bo, kër hi mene e shkon hashimi si që aty, ja kom bo hashimi tak, veç ja kom shlu në henjë në kom, kër u që hashimi tha, që tha kize do që tha televizori për ty tha folë kërë. Që kjo kom puna fën e krye. Që kjo te ka kom puna fën e krye, e hëngër hashimi me një të shplu me të komës, a? Pë. Pë, e unë e që pja shplej për na dyjat? Aj nashta ko qef ish me një me kujtes, aj se di për... Hiq me te atë me! Hiq me te atë me pupën, nga! Ko morë veshë ti, kësen kë gjafë një fahere të ike. Je, kështë ka zë kudra qefësiri. Pa hiq me qefësiri, ku për din ti, nga! Ja, jes, mës... Po nga, mëj? Pa je! Që ku kë kanë... Që ku kë kanë këta gjelë ta prëbindi këtu? Fa? Valioni këta publika... Dhe të nalqeni i konge, bëma halal televizorin. Harat kuft! Jenë minutat e funet. Po, ta shpavim ka funet dhe emisionet. Unë e këm niftes publike du me obo, më ratë pa udhëhesive të elektoratit presidentit Rugova. Po flasë të elektoratit presidentit Rugova, sepse elektoratit presidentit Rugova është LDK-ja, është partia e UK Rugovës, asë me thonë lista e UK Rugovës, dhe është LDD-ja. Pa. Ftoj publikisht, unë për thëmë, ftoj Sabri Hamitin, nuk për thëmë Isa Mustafën, sepse nuk vetet Isa Mustafën. Nuk vjen? Nuk vetet. Ja, vetet, që kërëtar. Po, me komo vetet, kështë kry këtë punë, mati. Po, për ftoj Sabri Hamitin, publikisht, që t'i len ato nërskomzat e vjetra që i kanë akademik nërmje veti, dhe t'aftojnë UK Rugovën, në gjatë docin dhe të bashkojnë elektoratin e presidentit Rugova, nëse dëshirojnë me hjek prej pushteti këtë të keqe që në ka të ndisë në këto vitet e fundit. Nëse nuk e bojnë këto, pe i thëmë tash Isa Mustafës, lete harron. Ja, të zbojnë për Nisan me thonë, ati e tash për Isan ki. E po tash Isa Mustafës, për i thëmë sepse onë kryetar, për i drejtu. Onë kryetar, e ashtu po. Letë e harron që ka me mujtë hashim thosë. Nese Sabri Hamiti nuk i thret këta që nuk vitetis, e tash për i këtë regoj Isa Mustafës, nese nuk e bënë që e tonë. Gani, jetu i bo thire këta tash ka në konë me LDK-ja, me u këthujnë LDK-ja, mi bo një LDK-ja, apëthu? Unë po e boj thirje Isa Mustafës me u ullë ata që u dheshin elektoratin LDK-s. Këtë që e ndalë për LDK-s më këthuja të? Ata që u dheshin me u bo bashkë. Ate jetu i bo fteja se dhe ashtim thoqit, se dhe jo konë fillim LDK-ja. Jo, jo, ashtim thoqit djetë, është një sen tjetër. Ne përflasëm ata që e udheshin elektoratin e LDK-s, dhe ata që e udheshin elektoratin e LDK-s është Isa Mustafa, po nuk vetet Isa Mustafa në LDK, vetet Sabri Hamiti, pe i thëmë Sabri Hamitit, pe i bëjë thirje tash Isës, sepse onë kryetare, a i ka mundësi me i thirë, me i thirë në gjadacin e UK Rugovën, tjertë janë të bashkumë, dhe nëse nuk ka guxim me i thirë këta, që unë përbesej që nuk ka guxim se s'guxa pe i shikut dhe pe i LDK-s, atëherë ka të humbën e ka zgjedhjet. Pe i sot i ka të humne. Nëse i thirë këta, dhe une po a bëj një venë, kullë, bëra këtoj të laushtë, që të ullën e të bisedojnë për këtë punë, zjedhë i ka 100% fitume. Kjo është ftese aja me funit. Atëherë se di une, ftese në njitë. Unë po thëmë kështu, nëse jo, nuk bëndë që kjo, është e pa mundsh me mujtë PDK-në.
Sepse s'munesh me e mujt për dhe kërë kështu të ndom. E, kjo nëse bëhat, nëse ulem. Dikush duhet me fitu. Isa Mustafa. Po, s'është problem, sepse përqetohet demokracia. Po, nëse, kë, Isa Mustafa, në Gjadoci, edhe u Krugova, ne e dim që u Krugova në një farfor me lista unë qeveri. Po, pa ta s'bëhat. Ne e pedim që edhe në Gjadoci so hiq. Po, pa ta s'bëhat. Tu problemi, nuk bëhat sepse pa u bëhat copat bashkë, s'mujnë mi bëhat rësit. Bëhat e qysh, për tash aja dhe lista ura, së kuën heqë e është tash. Ata kanë njësa, ata kanë zovena, ka të paja kanë kry misionin. Ata kanë kry misionin dhe kanë zovena aty ku se kanë. Nga një blje i kamirë, dil qashtu me kamira, se si dijet, një s'bëhat është në kretorë. Po, mi posi kamirë, edhe i televizion mire ki, komu që je. Falemderit shumë, për ftesë që ma keni bon, unë ju rej punë mbarë, sukses në televizionin e ri, ishala nuk keni cenzurë, dhe unë besoj në ato që juve nuk ka kusht që mund t'ju ndikaj. Asë në ndikon kusht, pa asë, këtu do të shpojnë gjithë të lirëshem, do t'i ipet mundësia gjithë kuj me u shpojnë lirëshem, po nuk do t'i ipet leja kërë kuj me e kesh përdojrë qatë lirëj. Unë i falemderoj, unë e kom thonë në realitet. Këtu është ova, po në kusht do që me sëmë thuni një se jo, e tha kjo kështu, e pse e lama thonë, hajde dhe ti falë. Kusht do që ka dishka me thonë, urna këtu, se për ndryshe i him karate, i kena bota që da dy karatistat e në fund, iftojmë pingu edhe pongu. Ping pong! Tino, what? Tino, what?
就这么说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 就这么
Atëherë të gjithë ju që mendoni që jeni aktor të mirë, mund të luani, mund të nashtini me kesh, mund të bëni humor, mund të luani edhe kështu pantomim, me mimika, me lojna të ndryshme, ftojeni që audicioni kemi vendos që do tjetë i hapur të në kohën. Çdo kush do ta ketë mundësin për të dalë këtu në skenë. Minutat e fundit, para se më na këndu probejnë dhe një kongë, kështu me përmbyllë për fund, zoti Gani Geci, faleminderit që keni qenë pjesëmarrës sonte me ne. Faleminderit për ftesën. Urojmë që të shkon puna më. Shpresojmë edhe ju që të qitni të gjitha të vërteta të çeshma në fund. Unë prej fillimit i kam thonë këto, tash kanë filluar të besohen, me dikur më herët nuk janë besuar sepse kanë pas mendu që unë nuk po them realitetin, po tash është pak realiteti i ri, po është kthi i tillë, s'kem çfarë më bën. Veç edhe të rrëort. Pa është problem edhe me najurt në një kohë të tillë, sepse unë më përcjellëshin ata dhe vashikash e dhe... Ku me mujtë me qitë në? Atëherë të falinderoj. Ndërko që ne përshëndetimi me zotin Gani Geci, falinderoj shumë. Falinderoj për stesin. Problemi me tonë. Thank you.
sepse është bërë mëngjes. Drejtë në hëmë me rena, yeah. Hajnë tjerë e unë gina. Shumë isha se si djesite mra, yeah. Unë vetë unë gina, yeah. Unë veç e lypi punën e puna, sot më ik mu, yeah. Pas malqojnë mjekë rëdhe pse më t'i jam rru, edhe zi drit.